Faleminderit. Faleminderit gjithë. Vje keq që nuk e patëm disponueshme një sallë më të madhe dhe edhe një herë kaq sa janë brenda janë edhe jashtë. Megjithatë, besoj që me ndihmën e mediave ne mund ta përcjellim fjalën tonë. Do të përfundojmë procesin e legalizimeve brenda vitit 2006. Kjo është pika 14 e programit Partisë Demokratike në vitin 2005. Tani, nga 2005 deri më sot kanë legalizuar më pak se 5% të gjithë ndërtimeve pa leje. Që këta ta mbarojnë procesin, në radh të parë qytetarët e Bathorës, se aty e kanë marrë mbështetjen më të madhe, duhet të presin 160 vjet. Zgjidhni e bëni. Juve mund të vazhdoni me atë idenë tuaj që ky është joni, po ju i vetëm nuk është ai, sepse mund ta keni kështu nga anët tuaja, po ai ka kohë që ka ikë në drejtim pa ditur dhe 160 vjet do ju duhen në qovë se do vazhdoni të votoni me idenë që do ju legalizoj. Me siguri, në Moska Ardë do vi këto ditë e do ju thot me vrap tani se është kohë legalizimesh. Pse? Se sa herë ka një fushat elektorale, ka një stin legalizimi, po pikërish sa herë maron votimi, maron dhe legalizimi, pa legalizu. Sepse ju i duheni të pa legalizuar ati. Ta keni qartë. Këtë zgjedhje keni bërë gjithë të vite, nuk e di si e mendoni ju sot, po unë mendoj që nuk ju ka dalë mirë. Ne mendojmë që procesi i legalizimit duhet kishte përfunduar për dy arsye të mëdha. Dhe asnjëra dhe asnjëra sot nuk janë realizuar. Arsyeja e parë pse procesi i legalizimit duhet kishte përfunduar ishte arsyeja pse unë së bashku me Artan Lamen, me Artan Shkreli dhe me një grup tjerësh kemi propozuar të parin projekt legalizimi në këtë vend në vitin 2002 kur askush s'kishte haber nga se si mund të trajtoj çështja e ndërtimeve pa leje përveç se me projektin i gëzofshi shtëpitë tuaja për të ndaluar pra nga një anë përmes legalizimit jo thjesht për të garantuar që nuk ju shemën shtëpit sepse shtëpit edhe e në vetë hoxha po të ngjallej nuk ja u shëmte dot por për të garantuar që përmes titullit pronësisë ato shtëpi të kthehen në asete të kapitalizueshme dhe përmes atyre aseteve secila familje mund të marrë kredi. Pra, nga i kapitali vdekur që rrin mbi tokë dhe nuk sjell asnjë përfitim në një kapital të gjallë që të sjellë përfitime të tjera. Nga ana tjetër, për të garantuar që ky proces të merrte fund dhe mos vazhdohej me ndërtimin pa leje. Nuk u plotësua asnjëra dhe as tjetra. Këta erdhën me këtë pikën 14 programit dhe nga 250.000 ndërtime pa leje që gjetën, po e lënë Shqipërinë me 400.000 ndërtime pa leje. Dhe me një numër qesharak legalizimesh, për kunder numrit të ndërtimeve që kërkojnë legalizim. Nga ana tjetër, e gjetën
kuadrin ligjor me një ligj që ishte operativ, edhe pse kishte nevojë për shumë element tjerë, dhe sot po e lën në një kaos ligjor që bën jo vetëm të pamundur procesin kështu siç është, por i vë në rrezik, i vë në rrezik ta dëgjojnë mirë ata që tani do i kenë këtë dera, hajde ta legalizojmë shpejt e shpejt ato legalizime që bëhen. Po ashtu nuk bën asnjë përpjekje për ta shoqëruar këtë proces me plotësimin atyre kushteve për cilat ju keni zbritur nga gjitha anët e vendit në Tiranë. Ju nuk keni anë Tiranë thjesht për të pas një shtëpi. Keni anë Tiranë për të ardhur nga fshati në qytet. Dhe jo për të ardhur nga një fshat me ajër të pastër, me tokën tuaj, me prodhimin tuaj, në një fshat që s'ka rrugë, s'ka çerdhe, s'ka kopshte, s'ka shkolla, s'ka qendra shëndetësore, s'ka parqe, s'ka asgjë. Ky është aspekti tjetër. Ne kemi thënë qysh ngrohet herës dhe përsërisim. Procesi i legalizimeve është një proces kompleks që nuk lidhet e përsëris vetëm me copën e letrës që ja ku e ke, mos ki më frikë se shtëpia nuk do të shëmbet. Kjo është banalitet. Procesi i legalizimeve fillon me nevojën që shtëpia të kthehet në kapital dhe vazhdon me nevojën që aty ku këto zona të ashtu quajtura informale, që informale mbetën sot e gjithë ditën, të kthehen në komunitete urbane me të gjitha shërbimet që ju duhen fëmijëve që lindin në ato shtëpi. Çfarë është bërë për urbanizimin? Po të shikojmë, mjafton ta shikosh periferinë, të shikosh Kamzën, të shikosh Pasfuqanin, të shikosh Kënetën e Durrësit, të shikosh Saukun, Kodrën e Priftit, nga lartë, në hartë, ose nga avioni, për të parë se në fakt është bërë pak ose as pak. Bëhen ca rrugë, të cilat çuditërisht gjithmonë kanë një emër që lidhet me Saliun, dhe ngulen më herë aty flamurët e Partisë Demokratike, nuk diskutohet, në vend shtyllave të ndriçimit, për të ndriçuar rrugën e mëtejshme të popullit demokrat në ato zona, dhe aty mbaron. Ajo që në fakt nuk ka ndodhur dhe që duhet ndodhi është që këto ndërtime pa leje të bëhen asetet kapitalizueshme dhe që këto zonat kthehen në komunitete urbane. Nga procesi i legalizimeve do të shlirojnë 3 miliard euro që do përdoren si kolateral. Nuk e them unë këtë, e ka thënë kryeministri. E ka thënë kryeministri dhe merrni mirë që nuk duhet të kitet këtë radhë, se do me thënë që keni filluar të mos e hani atë që ju thot Saliu. Ky është një hap i mirë për para nga ana juaj. Po në fakt, nga 3 miliard, nga 3 miliard të premtuara, sa në fakt janë mbledhur deri tani? Janë mbledhur nga procesi i legalizimeve më pak se 5 milion euro. Më pak se 5 milion euro. Ndërkohë që 300 ushtarë partije ka që merren me këtë procesën për këto drejtorite e Luiznit, me paga, me sigurime, me letra, me godina, me makina, etj., që i kushtojnë rreth 3 milion euro në vit këti shteti. 3 milion euro paguën në vit këta që e kanë lënë këtë proces rrugve, që i kanë lënë njerëzit rrugve, që i kanë lënë pronat e tyre rrugve, dhe që e kanë bërë rrugë që ta kthejnë procesin në një kapje zvevku për zvarë të familje për t'u marë rrushvedet. Dhe që ku e kanë filluar këtë punë,
populli shqiptar me taksat e veta përmes qeverisë i ka paguar këta 300 ushtarë partije 15 milion euro. Pra, 5 milion kanë dalë nga gjithë procesi, 15 milion kemi paguar vetëm këta që e kanë shkatruar këtë proces, që e kanë kthyer këtë proces në një proces grabitjeje. Ja ku e ishte një dëshmitar, një nga mira, 10 mira dëshmitarët e këti procesi. Ka paguar dhe tani 20 milion lek. Pra të repartin e ushtarëve të partijës që merren me legalizimet dhe akoma nuk e legalizoj. I kërkoj numrin e telefonit sa e shkon. Dhe më e bukur është se kjo është një tallje e dyfisht. Është tamam dy zogj me një gur. Tallje me ata që jetojnë në ndërtimin e paleje, tallje me pronarët. Sepse pronarëve u është thënë që do legalizojmë këta, do marrim lekët, do t'ja u japim juve. Para ca kohësh erdhi në Shqipëri një nga ekspertët më të famshëm botëror për legalizimet, Hernando de Soto, i cili bëri dhe i konferencë shtypi me kryeministrin dhe iku pa lënë gjurmë. Pse? Sepse gjithçka përmban metodologjia e Hernando de Sotos është gjithçka përmbante dhe përmban vizioni dhe projekti ynë për legalizimet qysh nga viti 2002. Kur ai e parashtroi projektin e tij, e modhën, e nxorën media, e përdorën dhe e përcollën. Dhe historia vazhdoi për të ardhur këtu deri tani, ku janë dhënë vetëm 18.000 leje legalizimi, që janë një pikuj në gjithë oqean letrash, por fatkeqësia është që nuk mbaron historia këtu, sepse kush e ka marrë atë leje në legalizimit, e di mirë që mbasi me atë leje të pret një tjetër shkallë e ferrit që quhet ZRPP. ZRPP-ja është godina e tmerrit për të gjithë ata që me letrën e legalizimit në dorë duhet shkojnë dhe të hipotekojnë godinën. Se leje nga ato të Shabanit, Shaban Tapi, këta kanë dhënë 18.000. Problemi është që nga Shaban Tapia te hipoteka e shtëpisë është një rrugë tërë që ngec te ZRPP-ja. Kështu që tani do të përpiqen t'japin kollos tapi, që është një lloj tapie me emër tjetër, por është po ajo tapi. Tapi për fushatë elektorale, letër pa vlerë, që kur të shkosh ke ZRPP-ja, të ngelesh derë dhe zoti e di se si vazhdon loja. Shikoni, kanë hapë dhe një website, Shabani, website. Edhe website-i i Aluizdit. Aty historia ka ndalur pikërisht aty ku ka filluar, në 2009. Do hapet, tashi do shikoni, mbas sa e mbledhje, website-i do freskohet dhe do kaloj prapë për këto zgjedhje. Në 2009 i duaj, e hapën dhe me website-in edhe aty ka ngel. Sigurisht që nuk frenojnë dot ndërtimin e paleje. Madje, është një stil i ri tani që në mungesë të kuadrit ligjor të plot për lejet e ndërtimit, i shkelin syrin njerëzve, i thonë vazhdoni se na keni ne. Edhe njerëzve shkret futen në aventura ndërtimesh pa leje nga të katër anët. Tirana sot është një fole ku gëlojnë këto lloj ndërtimesh.
Madje kanë arritur deri në pikën që të bëjnë siç po bëjnë me atë godinën atje. Përballë, jo përballë, se përballë do të thonë ta kesh aty është faqe në faqe, ngjitur te Sky Tower-i, ku lejen e ka shpikur Këshilli i Ministrave. Është e para dhe e fundit leje në histori që e jep Këshilli i Ministrave. Vet, dora vet, jep leje. Do më thënë janë pa leje. Në konventën e programit, dëgjuam që me ndryshimin e drejtimit a Luiznit, nga Shabani te Kolozi, që nke një autobus që vinde nga Vlora, çdo të hënë, për të sjellë në punë, se ky mirë që erdhi vetë, po i donte edhe të tjerët nga Vlora. Ushtar partie nga Reparti Demokratik i Vlorës, që vinin çdo mëngjes, çdo të hënë në punë, për të shërbyer qytetarëve. Mirë po një qytetar tha, i merë një të keqin atyre, dha se autobusin e këshin fillim. Tani se cili ka makinën e vetë, edhe madje gjithë janë me Foristrada. Normal. Sigurisht që tani po fillon faza e fundit dhe në 23 qershor janë zgjedhjet dhe do të rishfaqet pa tjetër. Në mos nuk ka filluar të rishfaqet një lukuni ofrusish të shtabeve elektorale të Partisë Demokratike në për zona për legalizim. Edhe di çfarë do thonë? Do thonë, hajde sa më shpejt legalizohuni, se po erdhën ata, ja u prishën shpirt. Unë ja e bindu që këtë do thonë, dhe nuk do ta kenë komplet gabim. Jo se ne do prishën shpirt, po në fakt se ne po vim. Për këtë arsye, ata këtu do kenë drejtë. Tani, se çfarë bëjnë këta, juve e keni në kuriz, edhe nuk ka nevojë ta zgjasim. Por, do doja të thosha çfarë do bëjmë ne. Çfarë do bëjmë ne për të krijuar kushte dhe një ritëm tërësisht tjetër në këtë proces, dhe për të mos e lënë procesin që perspektivën e përfundimit ta ketë mbas 160 vjetësh siç e ka me Partinë Demokratike. E dim, është thënë, stërthënë, dëshmit janë pa numërta që dosja e legalizimeve ka pjesën e vetë legale, ka dhe pjesën e vetë pa leje, që pa atë nuk futet dosja, që është një zarf me lek për ushtrin e legalizuzve. Ne do ta integrojmë në radhë parë, dhe kjo është shumë e rëndësishme, procesin e legalizimeve me procesin e regjistrimit të pronave. Regjistrimi i fundit i pronave të këti vëndi, i plot, i gjdo prone në këtë vënd, daton në vitin 1432. Defteri i Sanxhakut Arnaut, ky është regjistri i fundit i plot i pronat. Dihet çfarë bën komunistët me pronat, dhe që atëhere nuk ka më asnjë regjistër të plot. Sot që flasim, janë të regjistruara vetëm 60% e pronave të këtij vendi, publike dhe private. Nuk ka rëndësi, po 60%, 40% është e pa regjistruar. Pa integruar këtë proces, është shumë e vështirë që të bësh një legalizim të shpejtë dhe të sigurt. Legalizimet që bëjnë këta janë
tërësisht të zvarritura, por janë dhe të pasigurta. Dhe ajo që heqin njerëzit të ZRPP-ja e tregon qartësisht këtë gjë. Ne do të legalizojmë me prioritet maksimal një mas shumë të madhe ndërtimesh që janë ndërtime në tokë private apo ndërtime në tokë shtetë. Nuk ka asnjë arsye që në këto dy kategori të ketë zvarritje. Aty ku toka është private dhe është një përqindje e konsiderueshme e atyre që kanë ndërtuar dhe që kanë ndërtuar mbi trullin e tyre, shtëpinë, s'ka pse të vonohet. Përderisa është thënë që do legalizohet. Po kështu aty ku është shtet, s'ka pse të vonohet. Përderisa është thënë që do legalizohet. Ndërkohë që në pjesën tjetër, aty ku shtëpia është ndërtuar në një pronë të dikujt, duhet pa tjetër që legalizimi të shoqërohet me një proces normal, ligjor, sigur, që duhet a garantojmë ne si palë e tretë, qeveria, shumica qeverisë, për pronarët. Tani, se çfarë ka ndodhur me pronën në Shqipëri, kjo dihet. Një histori barbare, plaçkitje, kaosi, zhdukje dokumentash, falsifikim dokumentash, kalim pronash nga njëri ke tjetri, fal disponimit të zyrave nën ndikimin politik dhe fal edhe babzis së pashuajtshme të njerëzve në pushtet. Korrupsion dhe konflikte që kanë sjell mbi 8000 të vdekur në Shqipëri, për pronën. Makinacione që i përkasin një historie që sincerisht na turpron si vend në mes të Evropës. Dhe që e kanë shkatruar psikologjikisht edhe pjesën e njerëzve që presin legalizimin, edhe pjesën e njerëzve që presin kthimin apo kompensimin e pronës. Janë dy prononcime ndër qindra që unë do doja të sidhja në vëmendjen tuaj. Njëri i Bankës Botërore, që thot, marrja e pronës në Shqipëri mbetet një ëndër. Dhe tjetri, një pronar, se ne nuk i themi ish pronar, i konsiderojmë pronar, që duke qartësisht që aq i djathtë i thekur ishte, sa ishte djegur 20 vjet duke votuar Partinë Demokratike, tha në një emision, malkuar qoftë edhe Hoxha që nuk i do një hipoteka dhe të kishim rënë rehat. Harxova 20 vjet jetës time duke ndjekur gjyqet e zyrat dhe po ju lë fëmijëve vetëm sherrë dhe gjyqe të tjera pas. Unë, sigurisht, mendoj që malkimi për pronat nuk i takon atyre që nuk i dogjën. Atyre i takon malkimi që u sollën me pronën në mënyrë brutale dhe gjakatare. Por malkimi për çka ndodh sot me pronën u takon atyre që ndërmorën gjithë këtë projekt shkatrimi të dokumentacionit dhe të proceseve që lidhen me kthimin dhe kompensimin e pronës. Kishin detyrim këta që në programin e tyre kanë marrë përsipër të kthejnë dhe kompensojnë plotësisht pronat, kishin detyrim që në procesin e kthimit pronave të përfshirin 6500 hektar truell, asgjë s'kan bër, 3700 hektar kullot, asgjë s'kan bër,
50.000 hektarë tokë bujqësore asgjë s'kanë bërë. Të gjitha këto prona për kthim kompensim në Shqipëri, pra ky është totali, për bëjë një kuadrat me përmasa 7 me 8 kilometra. 7 me 8. Për një kuadrat me 7 me 8 kilometra kanë betur, duke u përvëlluar në ajër, mijëra pronar dhe mijëra e dhjetra mijëra familje njerëzish që nuk legalizohen dot. Ne, dhe ky është një premtim solem, këtë kuadrat truaz shqiptar 7 me 8 do të anëzjerim po që nevoja dhe nga fundi i dheut dhe do avëm në shërbim të mbylljes këti procesi për pronarët dhe për ata që duan legalizohen. Nuk do ketë, dhe ta dëgjojnë mirë, pronë publike të përvetësuar për mes korrupsionit apo çfarëdo procesi të dyshimt që nuk do të përdoret për të futur në këtë kuadrat 7-8 kilometrë. Sigurisht që kompensimi në natyrë, po jo në natyrë në vëcën e ndërmarjes rruga urat Korçës, apo në tunelin në formë uje poshtë pallatit, në atë lagjen që përmendi Lamja. Se ashtu i bie që as pronarët mos ta marrin vëcën, edhe ata të rruga urës mos kenë vëcë ku të shkojnë. Kompensimi natyrë do ketë përparësi raport me kompensimin financiar, për ta ulur faturë. Tani, shikoni sa janë agjensit që operojnë me pronë. Ne nuk i kemi nxjerr se sa i paguajnë. Po, 3 milion euro në vit paguajnë vetëm ata të Shaban Tapive, apo të Kolos Tapive. AKKP, Aluizni, MF, MM, MB her 2, ZQRPP, METE, KQT, DSHAPP, AITPP, PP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 
gjitha këto me legët e shqiptarëve janë të mbushura me rrogtarë që vijnë nga llogorët e partive dhe që normal rrinë aty në pritje të zgjedhjeve që të turren për partinë, po midis dy zgjedhjeve turren për vetën e vet dhe kanë vënë përpara një popull tërë. Një popull tërë që nuk shkon dot trokasi në një zyrë shteti se i turren. Një bashkësi tërë shqiptarësh, 400.000 ndërtime pa leje. Familje të zakonshme, njerëz si ai zotria që këtë tha, kemi filluar nga 92-shit ndërtojmë shtëpitë, që paqin jetën e gjatë, po me këta që janë qeveri, do t'i lënë stërniprit dhe stërniprit dhe stërniprëve të stërniprëve pa legalizuar. Dhe kryesorja është që ne do të ndërtojmë një proces transparent. Këtë fjalën transparent e keni dëgjuar shumë e dëgjoni vazhdimisht, por nuk mjafton ta thuash. Duhen mekanizma të transparencës dhe ne jemi të gatshëm për të ndërtuar këto mekanizma. Ka një legjendë urbane që është ushqyer në vite që Partia Socialiste nuk mundet dot ta zgjidhi çështjen e ish-pronarëve, thonë ata, ne themi të pronarëve. Ata i kanë bërë ish. Ne themi të pronarëve dhe këtë e kemi sankcionuar në programin tonë të ri për një lidhje shqiptare në kongresin e 5 nëntorit 2011, kur kemi përcaktuar se për ne nuk ka ish pronar, po ka pronar. Pronari është pronar. Pronari nuk mund të jetë ish. Komunisti mund bëhet ish dhe të kthehet në antikomunist, bëhet dhe kryetar i një partie antikomuniste. Pronari nuk bëhet dot ish. Dhe sigurisht që kur komunisti bëhet ish dhe bëhet kryeministër,
i zgjedhur nga një parti antikomuniste, e bën ishë dhe pronarin, sepse komunistët e kam pas shumë kollaj të të bënin ishë, sa hape mbyllë sytë. Mirë po, çështja e pronarëve nuk është një çështje ideologjike, është një çështje e interesit kombëtar dhe publik. Pas zgjidhur përfundimisht problemin e pronës, ne duhet ta harrojmë se Shqipëria mund të bëhet një vend i bekuar për investime. Pas zgjidhur përfundimisht problemin e pronës, ne duhet ta harrojmë se Shqipëria mund të bëhet një vend ku paqja sociale të mos jetë e kërcënuar. Dhe sigurisht që shumë kush mund thotë, në rregull është paqja sociale, po që paqja sociale është kjo që për konflikte pronësie kanë vdekur mbi 8000 vet në gjithë këto vite. Dhe duke zgjidhur çështjen e pronësisë dhe zgjidhur çështjen e pronësisë mbi tokën nga njëra anë dhe mbi ndërtimet që janë për legalizim nga ana tjetër, ne do të zhbllokojmë pasuritë e këtij vendi. Është një pasuri e madhe ajo që është ndërtuar. Një pasuri e madhe që i është kthyer në gur, në qafë këtij vendi. Atëherë ne ose do ta lëmë që të vazhdojë të rrisë gur në qafë dhe të marrë frymën këtij vendi, ose do të kthehemi në një pasuri nga e cila të përfitojnë të gjitha ata që e kanë ndërtuar, po të përfitoj drejt për drejt edhe vendi, edhe ekonomia kombëtare. Dhe së fundi, një fjali për një aset që është të jetë i rëndësishëm për ne, për socialistët, progresistët dhe për programin tonë për rinjën shqiptare. Ne besojmë që aseti më i rëndësishëm që kemi në këtë vend është bukuria dhe pasuria e natyrës me gjithë komponenteve. Shkatrimi i kësaj pasurie, siç ka ndodhur gjithë këto vite, dhe shëmbtimi i këtij vendi është krimi më i madh që gjithë kjo epokë rënimi bën në kurisë breza. Që do të thotë që duke filluar nga bregdeti i vendit tonë dhe duke vazhduar me të gjitha ato zonat vendit që janë potenciale të mëdha zhvillimi ekonomik për vendin, ne do të jemi shumë të shpejt dhe shumë të ashpër njëkohësisht, të shpejt për të zgjidhur problemin e legalizimit për gjithë pjesët e legalizueshme dhe të ashpër për të dhënë fund njëherë mirë historisë së ndërtimeve pa leje në këtë vend. Unë ditem këtë. Kush mendon? Se mund të hedh kate pas katesh dhe pas katesh dhe pas katesh. Duke u fshehur mbas pushtetarëve të sotëm, është i paralajmëruar se mbas 23 qershorit mund t'i shoh të gjitha ato kate, dhe këtu nuk flas për ata që ndërtojnë kate për të strehuar familjen e tyre, flas për ata që ndërtojnë kate në zemrën e kryeqytetit, flas për ata që ndërtojnë kate në zemrën e Adveut që është bregdeti, ti shoh ato kate të rrafshuara për tokë. Mos të ditër. Mos të ditër. Prandaj, në këtë valë zgjedhjesh, ku gjithkush rendës, ne e rendim për të shkuar derë dhe për të thënë njerëzve, është koha të bashkohemi për të rritur Shqipërinë. Ata tjetë rendin derë për të thënë njerëzve, po vjen djalli dhe prandaj mblidhuni t'i bëjmë rezistencë, ne jemi ndryshimi për para, të tjerë rendin për ndërtuar. Kush rend
me i denë se mund ngrej Greta Qela në këtë vale sipër, duhet të bëj logarit jo me para 23 qershorin, po me pas 23 qershorin. Faleminderit.